Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se vini në emisionin Intervist. Sot ndodhemi në Kishën e Hotit, ku në fokus të emisionit ton është festa e Shënkollit. Jemi këtu për të biseduar me Patër Franin, i cili do të na tregojë më shumë rreth rëndësisë së kësaj feste, traditës së lashtë që ka zënë rrënjë të forta në Malsi dhe që vazhdon të ruhet me shumë devotshmëri edhe sot. Patër Frani, faleminderit që pranuat ftesën e televizionit Bojnë dhe na mirëpritet këtu në Kishën e Hotit. Me gjithë zemër, përshëndetje, mirë se keni ardhur dhe një herë TV Bojnë, edhe përshëndetje të madhe bankim atyre të cilët kanë me këshyrë emisionin ton. E Shënkolli është faktikisht pajtori i madh i popullit ton shqiptar, cilën e lusin kështend, po dhe shumë musliman, përse sa është mrekulbas i Zotit. Para 1700 vjetëve kanë shumë i fort, por edhe sot ndihem forcën e tij në faktikisht Shënkolli, do të thonë prej fjalës rrill, prej fjalës greke, që do të thonë fitoria e popullit. Ashtu që Zoti e ka qua si fitore në tokë, e rrill prej Azisë së vogël, sot Turqia, prej një vendit Pataja, i lindur diku rreth 270 vjet, një vend shumë i njoftun në atë kohë, prej babës Teofanit e nanës Nona, cilët nuk kishin fëmijë, vonë e kanë fitua Nikollën, dhe mas vdekjes tyre gjithë pasuninë, megjithëse ishin shumë të pasur, tanë pasuninë e shpërnda fukaras. E qysh në kohë të rinizve fiton në popull një famë, si baba i fukaras, ba mirë si i të smuvet, i të miromvet, i atyre të cilët janë të lanën bazdoret. Kjarë se si djali i ri, kishte argjën i peshkëv. Dhe argja e merr me shkollua, dhe i dëshiron mu ba mbështar. Dhe qyshën fëmini po kthehen prap, kemi ti e ma vonë në urat Shënkollit, 2 herën javë, të mkurët lët pretevet, nana si ka dhanë gji, më thanë ka pajtë mgjile, si nana, si baba, edhe foshnës, i kanë drejtua këtë gjadë, më thanë, e kanë mësua qyshën fëmini, me agjënua, e mgjile, penes, ashtu që nuk është e tepër me thënë se Shënkolli faktikisht në rrit një vrëm të shenjtë, qysh në krahnorin e nanës, qysh në ndjepin e prindvit, dhe kështu merr hovë të madh, dhe vazhdon me kryer shkollën, dhe bëhet meshtar. Pasi bëhet meshtar, ka dëshirë me shkuar gjurmave të Krishtit në tokën shenjte, në Palestinë, por me anije, disa njerëz me ta, ishte stuhi e madhe, dhe po thuj se po mytet anija Shënkolli, qëtën kam dhe hap duar të njutje, dhe me njëherë fashitet deti, dhe më thanë qysh në këtë kohë për pos fëmijinius që i ka ma mgjile, e ka shtu që i grua prej vdekjes, Shënkolli fillon, do më thanë vazhdon në këtë bamirësi, dhe kur sheh vendet e gjurmëve të Krishtit, do më thanë se të është dikun rreth 300 vjetë mas Krishtit, kthehet me shumë zell për të ba edhe ma i shenjt, dhe kështu me rrugën e argjës vetë. Dhe ata dëshirojnë me i ba i peshkve, pa i nuk dëshirojnë me u ba i peshkve, por vjen koha që e prenon me keni i peshkve, se shofim ma vonë se si ka me kenë shumë i rëndësishëm në koncilin e Nikes, me 325, ku në udhëheqjen e Konstantinit të Madh,
mbretit të asaj kohë, i cili ka dhënë kristianizmit lirin me dalë prej katakombave, prej nën tokës, me u duk në sipërfaqe dhe me pas lirinë e plot, bashkohen 500 e sa i peshkvi prej mbar botës dhe prej tokave ilire, Dardanis, ashtu që i kanë marrë pjesë, domethënë edhe pararësit tonë zbashkët me shënkollin, ku faktikisht luajnë rolin e madh kundra arianizmit, arianit i cili ishte meshtar dhe sulmonte Krishtin Zot, se Krishti nuk është Zot, por është ndërmjetës i popullit para Zotit e njerëzit. Aty, më thanë, e gjykojnë 500 i peshkvi në koncilin e Nicejës dhe kështu bëhet formula e besimit që edhe sot e lusim në çdo mesh këtë formulë të besojmës. Cilat janë virtytet kryesore të shënkollit që theksohen kaq shumë në përkisha? Virtytet njerëzore sparit janë ato, pra baba i fukaras, që kanë pas, ua ka falë pasënin e prindvet, o ka falë vorfën vetë, e quajnë si njeri të mirë, si njeri të drejtë, si njeri të shenjtë, të përvojtë, i cili s'ka prituas me taj në tokë, edhe në petkat të peshkvit, për me kenë barabar me njerëzit tjerë, më thonë nuk s'ka pas krenërime në të madhe, i but me gjithkon, i ambël, e këto janë faktikisht virtytet njerëzore, cilat i shkojnë në favor shënkollit për të sylle popullin që gjithmonë, si popull shqiptar, i vojtun për me fitu e lirin, e për çështjet e lirisë ka për shenjtën vetëm lej. Disësi ka pas si shtylla, për cilave të janë pajt, e kanë zgjellë edhe shënkollin, që në kohën e të lashta, si prisë, edhe si shtyllë, edhe si shembull i jetet. Si është festuar tradicionalisht shënkolli në Malsi dhe a kanë ndryshuar zakonet midis fshatrave të ndryshme, apo ka qenë e njëjtë festimi? Po, faktikisht, gati i njëjtë festimi, parasysh se pjesa e dytë që deshta me theksu virtytet shpirtërore, ka njeri i Zotit, njeri i lutjes, njeri i adhurimit, njeri i devotshëm, njeri i përshpirshëm, njeri bamirës, do më thanë, faktikisht afër tina ishte një shtëpi ku ishte njeri i moshuar me 3 vajza, që doshte me i martu, po s'kishin vajzat paj, si thomë na këtu në Malsi, nuk ishin mundësi me u martua për me çu diçka ku martohen, dhe baba të shonte që i dalshin prej shtëpisë dhe të marrshin rrugën e keqe për me ushit, që me ato pare me mujt me i martua shënkolli tje për këtë gjalla e natën, shkon nën dritare dhe uqet 3 takulina, 3 kuleta, tashtu quajtuna, me napulana, arit, për me mujt me ba pajen për martes dhe kështu i pështon i neron, do më thanë, pështon ftyrën e moralin e shtëpis, të babës dhe të vallzave. Për këtë arsye është virtyti i madh shpirtëror për të sylle populli, shënkollin e neron e don, gjitha viset e Malsisë si në Shqipni, anejna si knejna, e kanë ruajt pra përmjet shenjtën vetë, fen, moralin, ftyrën, erzin, gjuhën, popullin, komin, familjen, martesën, kanë, më thonë, dasia para 30 vjetëve, kanë, po thuaj, gati e pa njoftuame, gati e pa njoftun, e këto janë ato virtyte shpirtërore për çka i ka zgjell popullin shqiptar në Malsi e i lutë edhe sot, mirë se këto që janë tjera, lezja e qirit, shënkollit, buscilit kanë lutë, ka lutë krejt familja, rrucaren e zojës, uratën e shënkollit që ta shko me lutë, për me e lehna me ti e populli, kanë pre berin, dhe më thanë, frlikun shënkollit,
a bashku familja, faktikisht kjo është çështje familjare, si kur kun, vetëm familja, edhe sot e kësaj ditë lehet dera qilun, për mikun, për skamnorin, për të untin i cili ndoshta gjinet për rrugë dhe kthehet me hangërdarkë me bujt, me pas fjetjen në atë shtëpi, pra kjo është edhe ajo ai virtyti shënkollit që ka pas dëshirë gjithkuj me aqil derën. Pra dhe populli ynë e lën derën atë në shënkollit qilun për me mujt me e vazhdua këtë gjatë të bukur, tradit të bukur, me lanë sofrën shtruat, me buke, me mishe, me gjithë ka, dhe më thanë, tavolina, sofra e shënkollit. Po, jehona festimet e këtë rinjt, pra, si ka ndryshuar, a është e njëjtë brez pas brezi, a festohet njësoj edhe nga të rinjt, sa janë të informuar ata rreth kësaj feste të begatë të shënkollit? Po, faktikisht, kem fatë se jem rritën këtë frymë, unë edhe sot më kujtohet, jam rritë këtu, kam le këtu, jam rritë këtu, deri në moshën 14 vjeçare që kam shku për në Zadër, për në shkollë të fretën vetë. Gjithë kem mësu prej prind vetë. Urat në shënkollit e kem di për menç. Kem di si leze qiri, kem prej qirë me leze qiri në shënkollit. Rreth frilikut në sofër, tanë familja bashkë. Pra, edhe sot e kësaj ditë, është kjo gjë. Tashti shumë herë në shumë vend se bashkohen edhe nëjbi që ka dëshirë e lejon familja, por faktikisht është fest puro e pastër familjare. Si ka ndryshuar festimin nga koha e të parëve deri në ditët tona, a ka humbur diçka apo është ruajtur thelbi? Thelbi është ruajt. Thelbi është ruajt, dhe më thënë ata çka është e rëndësishme, ndjekin meshën, çka është gjaja kryesore e madhe, me e madhe shpirtnore, rrëfimi, mesha, pajtimi. Dhe më thënë për shënkoll, gjithmonë kanë inzistua njerëzit e moqëm, njerëzit tanë, diçka me ba të madhe, vepër të madhe për shënkollin. Tu e falendrua Franceskante e mlejtë, cilë tash 850 vjetën për malje të popullit tonë shqiptarë si në Shqipëni si knejna, kanë inzistua që jashtu si që në ka falë një shënkolli, lantit, ose këty në varzave që u falë lantit për me u martua jashtu dhe na duhet me i falë diçka shënkoll dhe ka nëllë shumë raste ku për shënkoll dhe më thanë janë falë gjaqet, janë pajtua kojshia me kojshi, janë pajtua të është edhe ropë të shpis në tërmit vetit, kanë bën pajtime, aty kanë dhe më thanë mos marveshje, më kujtohet këtu në Bortkirë sotit, kur janë arë si frateri, janë ka kuveni. Faktikisht kuveni i tërbojinit të ba të kishe tërbojinit, të kishe hotit. Ata që ka ndoshtë ata shka hup, ka kalua, dhe më thanë, logu ditë në shënkollit, logu i nuseve, se janë martuar njerëzit para shënkollit, edhe kjo është një gjatë që shumë e bukur, kjo ka kalua faktikisht në mas shumë ditë në verë për arsye të mërgjimtarëvet. Kjo është arsye që nuk martohen tash para shënkollit, ndoshta rrallë kush, e në kohën para 30 vjetëve të ashtënoteni janë martuar faktikisht para shënkollit, për me mujt me i vun logë nusë, më kujtohet, më thonë nusët në logë, a kanë rreshdi i lederin 15 nuse, logu i nusëve ditën e shënkollit, ashtu që faktikisht kjo është një pikë e bukur, e kalumi për tash është shëndrua një gjatë për arsye të antarëve familjarë ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës të Evropës. Atëherë ju përmendët vetë ndezin e qirinjve, megjithatë unë do të doja që të na flisnit pak më shumë rreth këtyre riteve dhe lutjet që bëhen kur ndezin qirinjt. Po, unë tash kish ndoshta ose këtu, pa që është ma dritë tash kom e thanë uratën që janë lutë para qirit shënkollit, por deshta me theksullin një gjanë shumë të rëndësishme Konstantini i Madh, i cili me 303 e ka lanë lirinë e kristianizmit, dhe më thanë faktikisht prej parandrisë romake ka që zotin i njeri shumë të fesë, e të burnisë,
i cili mas Dioklecianit, i cili ka burgos shënkollin, e Maksimiani, janë kënë dy tiranë shumë të ashpre të mlejtë, cilët kanë ba persekutime në të kështend, në sidomos në kryesinë e kishës, se kur e persekuton kryet e kishës, e na shpërnda popullin, divide et imperat, daj e suno. Mirë po ka që zoti Konstantinin ma shilirohet e shënkolli prej burgut, e thirë me 325 si metë është i 1700 vjetori i koncilit të Nikes, ku janë bashkua 500 e sa i peshgvi për me embrojt fen prej paganizmit e prej ati arianizmit i cili ishte një sekt për me e poshtnua Krishtin Zot. Ashtu që këtu ka luajt rolin e madh shënkolli në koncilin e Nices me shumë i peshkvi i tjerë, cilë kanë ardhur për gjitha viseve nën patronazhin e Konstantinit, i cili ka thirrë pikërisht në Izmirin e sotit, ku ishte edhe pushimorja verore e tij, pra se kishte pushtet të madh, e pushtetin e ka rruajt, domethënë edhe për të kështen, si mas njëtis nanës tine e cila ka përbetua në gjintë nanës që qite odorën të kështenve, sa në gjinaf se kur kush s'po u del Zot. Para se shkojme në lutje, i peshkvi i mirës, pra shënkolli, dikur rreth 16 vjeç, vdes, por vdes me një zemër të gjanë, se në atë vend ku ishte i peshkve, pra Mirna, ishte tokë pjellore, po kishte që zoti susht male, dhe shtu shënkolli me benkim bjen ujnat prej qilës, pra shinat cilat e ujisin tokën, dhe shtu bëhet tokë pjellore dhe populli ka bukën. Ashtu që edhe këtu populli njef si dorlan, pra gjithë që ka i lyp shënkollit thonë, kur ja lyp me zemër, jep me zemër shënkollit ai ta jep. E vorrojnë faktikisht ka vdek me 6/12 343, aty ky ishte edhe i peshkëve në Mirna, pra në Turqi të Sodit, në Izmir. Mirë, për çka ka nëllë? I lejmërohet andër një meshtarit në barit Italisë, për me organizua mornar e lundërtar, për me e marrë trupin e tina, se kanë me e vjell pagant, dhe kanë me e tret dikun, dhe organizohen 72 marinar e shkojnë me anije dhe e marrin trupin e shënkollit e bjenën barit Italisë, ku e vorrojnë faktikisht në kripta, faktikisht në tokë, dhe mas i punojnë katedralen e famshme të shënkollit, dhe s'ka ditë është kisha shënkollit, dhe quajnë shënkolli i barit, mas shënkollit të Izmirit të asaj kohë. Pra kështu, mbetet shënkolli si raj, si lis, plot shenjtni e cila në thirë edhe ne, për me ndjek shenjtnin e tina. Se këto gjana tjera botnore, toksore i kem, por ata çka është për shenjtin e shënkoll, ajo është shenjtnia si virtyti maj nalë që ka pas, e në thirë të ndjekim shenjtnin e tina, për me kënë besnik ati besimit cilën e kanë mbrojt 500 peshkvi para i 1700 vjeç në koncilin e Nices. Po, atëherë duke qenë se jemi pra në pritje të festës së shënkollit, edhe një urim për të gjithë besimtarët. Unë e kam zgjidh faktikisht si urim, edhe kam ura mirë zgjidhet kur të tjenë, do me lut ashtu, jo me qpet, por me lut uratën e shënkollit, unë si fëmijë kam ditë përmeq.
se ken folë tonë familje e ka folë përmesh, baba e ka nisë, e na me ta. Pra, ty grua gjithë vllazën e motra festën e shënkollit, në vendlindje e në mërgim kudo që jeni, po filloj me lutë uratën e shënkollit, ta tjeni dhe ta ndëgjoni, dhe ta lutni së bashkut, me mua ka dal ta përcjellni. Sa punë të mlaja e mrekulli që ka ba shenjti shënkoll, difton qiella me lumni e gjithë bota spran të e fol. Lundërtari të e vozit e skamnori që lyp buk, kanë gëlav nuk rinë pa qit e shtektari që ban rrug. Si pasën si a që s'ka, në pas në i smundje gjdo ilnim, fill të lumi pa janda, të i shënkolli gjenë shërim. Qyrë se leu këfmi ndër nja, kesi hylli që qkilzen, kesi drita tanë mirësi, gjinja mushen me gazmend. A i ke i pastër si bilur, ila trupit të malë shtëngim, e ne prente e ne mkur, gjinë nuk merte, prej samës vetë. Të urrit me shumë urtit, shpet e nitën prinja në shkollë, e një të malë mrekulli hinë me ban shenjti shënkoll. Kur prej shkollës po kthehet në shtëpi, has një grua që i kjetë e dek, e ky djalë plot me dashni, të i ban kryq prej vdekje se hjek. A deodati djalë dëshirit, ke grabit e qua në mërgim e shënkolli prej misirit, për ajër e kthen në lirim. Pra, si e ka gjallë këtë grua, jështë dhe ka këthy këtë djalë, prej mërgimit që e kanë grabit me shit, e shënkolli e kthen në shtëpinë vet. 3 kuleta a i dërgon ndër 3 vajza mbetun shkret, prej dritares a i ulshon e ato me nderit qëtë. Këto janë ato 3 kuleta me Napoleana Arit, me cilat kanë ban pajën për martesë. Tash vjen edhe tjetër mrekulli fenomenale, ndoshta në ma e forta, 3 fëmijë të mytun prej mizorit, shtini shek, copë e grim, kthehen në jetë pa kur farë zorit, i ngjallë shënkolli me i bekim. Fushë malet tokë e det, uje zjarë me diell e hanë, sa fuqi mbi dek e jetë ka shënkolli, diftu e kanë. Drillet ferri prej illnimit kur shënkollin në balë flakron, i kshetane prej të merimit kur i kështeni ndim kërkon. Por një të male porosi, o i shënkoll, një të male nder, na fal gjithve silan ti, ndorë tante t'jem për herë. Ban që shpitin të pas të mbajmë, me përvujtnien gjines, edhe ritmin shpesh të bajmë, edhe rëfimin shpesh të bajmë, me matë male për kushti, e na ditë që i tjetë shënua, prej kësa jetet për me uhjek, ndorë tante kjo shëmlshua, mu gjithmona jem pështet. O i shënkoll plot me dashni, shpit në tanti na i kujto, pra po të bajmë këtë porosi, ti na tjetë të gjithë na pështo. Pra, me këtu ratë uroj gjithve të festën e shënkollit, e i tjeme dhe si mrekullit ka gjallë, të fëmijë prej sheket, cilë mizori i ka pre, e ba mish, e kryp, për me i shit, por shënkolli me i bekim i kthen në njetë. Me këto fjalë u dëshë gjithë pra për hajrë me bekime me zemër të mirë festën e shënkollit prej Qeluçi. E u falim në jasë të një herit. Atëherë dhe ne të falenderojmë shumë për bisedën e sinqertë që bëmë së bashku, duke ju uruar sigurisht edhe gëzuar shënkollin. Faleminderit që ishe me ne. Po ashtu faleminderit. Shikues të nderuar, faleminderit edhe ju që na ndoqët, së bashku ritakohemi në intervistat e radhës.